Për të? Unë mund të them që unë kam me gjithë specializimin qofë se do të fusim, duhet të fusim. Sepse turnet e natës kanë filluar dhe kanë qenë edhe më të shpeshta gjatë periudës së specializimit. Mund të them 13 vjetë. U bën 13 vjetë? 13 vjetë, shumë shpejt kaluan. Unë nuk është se kam patur, mund të them, mjekësin do një hobi të... Do një fiksim, ka individ që thonë gjithmonë dua mjekësin. Unë mësoja të gjitha. Mësoja matematikë, mësoja fizikë, mësoja biologjinë, mësoja kimin. Mund t'isha bërë kimisë shumë i mirë, ndoshta mund t'isha bërë ingjinerë shumë i mirë, nuk e di. Thjesht kisha ti matë, kishte mjekë, dhe thash pse mos e vazhdoj këtë linjë. Fati im ishte që mund t'a bëja, se ndonjë njerëz zbulon që jenë profesionin e gabuar edhe nuk mund t'a bësh. Po. Nda i quaj fat që zbulova që mund t'a bëja. Edhe në studimet në njëherë e gabuar, a, si që po flisnim edhe me... Studimi dhe puna në dy gjatë të ndryshme. Mirë, dakord. Por që tek studimi fillon? Sigurisht. Se tani një gjë nuk mund t'a lexosh me zorë dhe t'a mësosh me zorë. Është pak e vështirë. Patjetër. Edhe kjo ndonjëherë duhet edhe për ta thënë sepse ka të rinj, të cilët do t'ia thonë dot prindërve të tyre për shumë arsye. Nuk e thonë dot që mua nuk më pëlqen kjo degë që kam zgjedhur dhe kanë frikë të ndryshojnë. Po si rastin tonë doktor, isha okay. Babai ju ka ndikuar apo thjesht ju keni ndjekur modelin e babait? Babai tim, un kam ndjekur modelin e tij dhe jam shumë i sigurt që ai ka ndikuar me mënyrat e veta. Po. Tani ku do t'ja lë tha? Kem di. Po right. Duke qenë se jemi tek turnet e Rojes, ka punuar gjithmonë privat. Nuk ka punu në spitale publike dhe nuk ishte shërbime njëse katroshe. Pa. Kështu që për mua ishte diçka që nuk munda ta njihja si fenomen tunin e natës. A, tunin e natës, okej. Okay. Dhe gjatë kohës së mjekësis, ti si student nuk e kupton, kur fillon specializimi e keme shumë qef, tunin e natës, me zi e pret. Pse? Sepse spari dukesh që urite. Dhe ndihesh që ti tashmë po të besoj diçka. Se është përgjegjësi e madhe të kesh. Do me thërë, në qofë se ditë në spital janë 30 mjek, në roj janë 3 mjek. Shqu që ti përgjegjësi është me madhe dhe ti ndihesh që po i përket një grupi dhe po bën një punë dhe ti tashmë je dikush, je mes të zgjedhjeve. Pas taj kalon koha dhe shkon vështirësi dhe saj. Cilat janë ato? Vështirësia e tunit natës është në shumë dimensione. Dimensioni më kryesor ka të bëjë me gjumin. Sepse gjumi është shumë i rëndësishëm për njerin. Do të thënë, nëse do studiojmë dëmet që sjell në organizëm, një ditë pa ujë, një ditë pa bukë dhe një ditë pa gjum, do shkojmë që një ditë pa gjum se dëm është shumë më të madh pa krahasueshme me këto. Se sa këto të tjerë. E vetmja gjë që është më keq se sa pa gjum është pa oksigjen.